Në rrjetet sociale, Bashkia e Tiranës deklaron se është duke investuar në zonën e Selitës, por sot ne do të shohim përtej objektivit të kamerës së bashkisë gjendjen reale të kësaj lagje. Pak ditë më parë Ora News publikoi mungesën e kopshteve dhe çerdheve në zonën e Selitës, por edhe problemet me infrastrukturën rrugore. Përkundrejt kësaj situate, kryetari i bashkisë së Tiranës në rrjetet sociale deklaron se kësaj zone nuk i mungon asgjë dhe se po investohet. Gjendja e rrugëve tregon qartë nëse bashkia e ka kthyer ndonjëherë vëmendje në këtë lagje. Banorët e zonës thonë se po punohet vetëm për fasadë. Jo, fare, fare. Ajo është copë-copë, të ujra dalin keq puna. Po copë-copë, si që shifni, pse ka nevojtë ja thëmë unë. Ajo shifë e shkryj. Po, do themi që të shpresojmë që bëhet më mirë. Ndërsa disa kujtojnë periudën se kur është investuar së fundmi në këtë lagje. Ne këtu kur ishim kalamaj lëvizdi me qarape, se kishte mimoza e gjitha, aq pastër ka qenë. Ku se dhe nishe koni vetë që është po. Por edhe në rrugët ku duket se është investuar, punimet kanë qënë si përfajsore. Banorët gjithashtu ankohen edhe për mungesën e ujtë të pishëm, i cili rrjedh në çezmat e tyre vetëm disa minuta në ditë. Gjysmore vjen në mëngjes, sa të mbush është 2-3 shishe, edhe gjysmore në dark. Ik tani hape ujet, pik ujës kemi tër ditën. Për fëmijët problem mbetet mungesa e një hapësire për t'u argëtuar. Jo, s'kemi asgjë. Po si e bën? Lëm ke shkolla. Na kanë mërguar nuk ty më. Ndërkohë që bashkia krenohet për investimet, qytetarët thonë se i shohin vetëm në televizor dhe jo në realitet. Fjallë dhe kësh pa ribarue, vish fillo pa ribarue, gjithan, përgjithi janë, nuk e në të që thonë. Që në gjëmë lajme në të lizo. Por nëse shtrimi i rrugëve duket se është një investimi madhë për bashkin, kjo e fundit, minimalisht duhet të kujdesej për pastrimin e kësaj lagje.